Së pari, falënderim fillon për organizatorët. Për këmbgulljen, për ta kthyer këtë aktivitet në një traditë përvitshme, për të dhënë një peshë të rëndësishme kombëtare dhe për të patur një prezencë shumë të mirë personalitetesh botërore. Kënaqësi sigur aq më shumë që takoj profesorë nderuar, të cilët i kam njohur në këto vite në detyrën time si mbështetës shëndetësisë, që janë me origjinë shqiptare, që fillimisht erdhën pas shumë vitesh në Shqipëri në nëntor 2013 në përgjigje të ftesës që kryeministri Edi Rama bëri atëherë thuaj poshtë Shqipërisë. Gjithashtu kënaqësi që këtu është sot edhe Evi Sala, një njohje e hershme prej më shumë se 30 vjetësh, dhe jam shumë i kënaqur që ajo po dhe shumë mjek të tjerë vazhdojnë të bëjnë shumë sukses. Vitin e kaluar, Klodi, kam qenë pak në merak në konferencën e parë, sepse atëherë me një lloj xhelozie vurare që salla konferencës tënde mbushej plot, ndërsa ato kur i thriste ministria nuk mbusheshin plot. Në fakt, në vend që ne të përmirësoheshim, konstatoj që në këtë mëngjes fillimisht, me sa duket edhe ju që keni përkeqësuar, po të paktën do kërkoja të jeni rigoroz që kur të jepni në funditës kreditet, të mos i masni vetëm me ata që erdhën në kohën e drekës, po të filloni të masni me ata që ishin që në mëngjes. Sepse të gjithë besojmë që edukimi në vazhdim është një çështje shumë e rëndësishme, por duhet ta bëjmë seriozisht. Që ta bëjmë seriozisht, duhet që gjithë secili brenda mundësive të veta të mund të angazhohet, qoft për të mësuar, qoft edhe për të nxënë. Tema është e rëndësishme për sa kohë këto lloj sëmundjesh për erë më tepër po e rrisin barrën në sëmundshmërinë. Dhe praktikisht edhe Shqipëria në këtë pjesë i është bashkuar vendeve në zhvillim, ku përgjithsisht sëmundjet jo transmetueshme kanë barë për herë më të madhe. Ne jetojmë më gjatë dhe përpasojmë sa duket këto gjëra janë të pashmangshme. Megjithatë, aq më shumë as praktikisht 3 vjetësh në detyrën e ministrit, për herë më tepër unë mendoj se edhe pse këto gjëra që bëjmë janë shumë të rëndësishme, përsëri bëjmë shumë pak për promocionin dhe parandalimin. Vërtet, për nga detyra që kam, gjithë duhet më prezentojnë si ministri i shëndetësisë, kur më pyesin këtë them, por realisht, unë nuk jam ministri i shëndetësisë. Unë jam ministri i sëmundjeve. Gjithçka që më kërkojnë është o një barë që mungon, o një kit apo reagent që nuk është prezent, apo një pajisje që është e prishur. Pa kush interesohet që kur jemi të shëndetshëm. Doktor Esha solli një histori familjare, po unë besoj se në mos që brenda familje, në rrethin ton të afërm familjar, edhe në Shqipërinë e sotme, çdo familje e ka një histori fatalitetit lidhur me kancerin. Dhe nëse nuk i kthejmë vëmendjet tek qytetari pa u bërë pacient, tek shëndeti pa u bërë sëmundje, besoj se vetëm do të gjymojmë pas sëmundjes, por nuk do të mund ta fitojmë këtë betejë. Në këto 3 vjet ne jemi përpjekur që në të gjitha kolonat e sistemit shëndetësor, kur lidhen edhe specifikisht me sëmundjet tumorale, të bëjmë përpjekje. Volumi tregon përmirësim, ende është shpejt për të treguar rezultate në indikatorët e shëndetit. Pra, a kemi shkurtuar invaliditet, a kemi zgjatur jetë. Të paktën pjesën e vazhdimit të jetës në rastet e diagnostikimit. Të gjithë ju ndeshen i përdit me këto sëmundje, unë vetëm i shikoj si statistika, apo rastet veçante kërkojnë një trajtim më shumë se ajo që ofrohet në Shqipëri
në publik, apo jo në publik, vazhdojmë të zbulojmë në statë të avancuar. Por, unë besoj se edhe në promovim, edhe në parandalim, edhe në diagnostikim, edhe në mjekim, edhe në paliativ, se ndoshta këtu shumë vend rehabilitim nuk ka, kemi bërë përpjekje. Sigurisht, të fokusuar më shumë pas sëmundjes, të paktën bëjmë më shumë diagnostikim, qoftë laboratorik, qoftë radiologjik, për fatë mirë edhe në institucionet tona publike sot ofrojmë radioterapi moderne me akselerator linear, që nga momenti që punojnë në neurologji, kemi trajtuar 90 pacient, ndërsa në onkologji 165 dhe punojmë që nga muaj qershor me ritëm goxhat lartë. Në kimioterapi kemi furnizuar më mirë spitalin, po kemi spostuar dhe një pjesë të mirë të barnave që mund të merre në mënyrë ambulatore në listën e rimbursimit. Janë shtuar në 30 mbi 25 barna. Principe aktive përveç se barna në listën e rimbursimit. Gjithashtu besoj se i nisur jo për të qëllim, po për të përmirësuar në radikale kirurgjin ton, edhe projekti i zgjerimit të instrumentarit kirurgjikal në Shqipëri në gamë të gjërë, do të ndihmoj që të bëhen ndërhyrje më të mira, më të sakta, edhe më të shënjestruara. Unë besoj se duhet gjithë bashkarisht, dhe kjo është një ftesë që i bëj të gjithë spitaleve në Shqipëri për te që sutës, që duhet shfrytëzojmë shumë më mirë edhe hapësirat që na jep ligjëri arsimit lartë me reformën arsimit lartë. Sepse sa do të bëjmë këto gjëra, sa do qeveria të ofroj shumë të përfonde, që duhet i ofroj në fakt, asgjë nuk bëhet pa mjekët, pa profesionistët e shëndetësisë. Dhe sot, ne edhe në Shqipëri, i kemi me mungesë, ndërkohë që në një botë hapur, praktikisht, se cili nga mjekët dhe mjekët e ri, janë të lirë të zhvillojnë karrierën e tyre në Shqipëri, po dhe jashtë Shqipëria. Jemi rikthyer në mënyrë normale në specializimet në arsimin e lartë, por fund-fundit hapësira që mund të absorboj aktualisht qendra jonë spitalore universitare i ka hapësirë kufizuara. Ndërsa mungesat janë ende shumë të vëlla. Kështu që unë besoj se në këtë aspekt edhe pse është një çështje që është përgjegjësi e arsimit, do të keni mbështetjen time që ne ta zgjerojmë ofertën e arsimit lartë mjekësor në Shqipëri, sidomos kur vjen puna për specializimet. Nuk do të zgjatem më shumë, edhe një herë përgëzime për insistimin për të patur një aktivitet të nënvjetor, sukses edhe punë të mbarë.